Çfarë do të thotë për ju që Milan Radojčić është ndaluar nga policia serbe për 28 orë, po bashkëpunon Beogradi zyrtar duke u përgjigjur kështu thirrjes që ka bërë Bashkimi Evropian se duhet të bashkëpunojë me Kosovën për sa i përket hetimeve për ngjarjen e 24 shtatorit? Kështu, kjo është vetëm një forcë e Aleksandar Vučić pasi u zu që ishte vetë kryeterroristi kryesor në sulmin ndaj rendit kushtetues dhe juridik të Republikës së Kosovës, dhe sot para nisjes së seancës së Parlamentit Evropian e bën një forcë ku kinse u është arrestuar dhe ne po distancohemi nga terroristët të cilët e sulmuan Republikën e Kosovës. Pra, çka po duhet të them është se mbajtën zi për terroristët dhe pas disa ditësh terroristin e morën kinse po e arrestojnë. Kjo është një farë shizofrenie politike e Serbisë e cila kinse ne tash po distancohemi nga sulmi i cili është faktuar në mënyrë milimetrike për mes pamjeve, sepse mbrapa është regjimi Beogradit i cili e ka orkestruar, organizuar, sulmuar, financuar drejt për drejt për mes poligoneve ushtarake nga Kupauniku, të cilët kanë ardhur në Kosovë dhe kanë sulmu policinë e Kosovës duke vrarë rreshterin Afrim Bunjaku. Andaj, unë mendoj që kjo është vetëm një farë, Serbia din të bëjket,